Le ta nisim me studion fillimisht analizën. Karamuço, e nisim me policët, me rrëmbimin e tyre, me që jemi pak a shumë në fushën tënde. Si të zhdukur ajo situatë? Me aq sa e ke parë, me aq sa e ke ndjekur dhe me informacionet që ke marrë. Ende mbetet mister ose mbeten mister rrethanat në të cilat u rrëmbyen, u ndaluan, ishin territorin e Kosovës, pse ka që e vështirë për të kuptuar çfarë ka ndodhur në terren aty dhe për të qenë një e vërtetë që e pranojnë të gjithë? E para është diskutuar shumë këto ditë në lidhje në ishte rrëmbim apo arrestim. Madje edhe në kancelari të huaja ndërkombëtare perëndimore, por ajo që ne kemi parë ne nga vetë videot që janë shfaqur në televizionet serbe, bën fjalë për kapje rob. Pse konsideron kapje rob? Kapje rob, sepse në këto video ai nuk ka shenjat e një rrëmbimi ose kapje rob. Nuk është një arrestim sipas të gjithë normave ndërkombëtare, ku kryefjalë janë të drejtat e njeriut. Aty është një prangim i dhunshëm, është një blokim i shikimit, me ngjitse, mendoni edhe në praktikat ndërkombëtare quhet tortur që sytë të mbyllen me ngjitse, sepse kur hapet pastaj i duhet të dëmtohet syt, vetullat e tjera. Po qëllimi për të mbyllur syt, qëllimi është ushtrim, ushtrimi i dhunës dhe i torturës në mënyrë arbitrare. Pra, nuk parashikohet në asnjë konvent ndërkombëtare të ndodhë kështu, madje ka një konvent të 2006-s, të OKB-s, e cila këtë lloj ndalimi e quajnë krim ndërkombëtar. Kapjen me forcë të dhunshme si rob, ndërkohë që s'ka luftë, pra nuk trajtohen me konventën e Gjenevës këta. E dyta, armatime, divize dhe gjithçka, të ngjanë si ato pamjet ruse, kur rusët luftojnë në Ukrainë, çfarë kapin aty, janë nxjerrin njësoj. Pra e shpalosin njësoj të gjithë pamjen, çfarë kanë kapur, çfarë kanë arrestuar, me çfarë devizash dhe çfarë dokumentacioni dhe armatimi ju kanë gjetur. Dhe e treta, ajo që më bën përshtypje është kush i ka arrestuar, sepse ato forca që i kanë arrestuar, ose më mirë që i kanë rrëmbyer në rasti konkret, mos themi arrestim më, ta heqim nga fjalori jon, nuk janë forca që bëjnë atë lloj pune. Nuk janë forca që ruajnë kufirin nga ana e Serbisë, po janë forca vetëm për operacione speciale. Forca speciale. Po, kobra. Janë të gjandarmërisë, janë policisë ushtarake serbe. Që zakonisht kryejnë çfarë ushtrisë? Çfarë operacione kryejnë? Kobra. Operacione speciale të antiterrorit, të shkeljes së sigurisë e integritetit territorial etj. Dhe të ruajtjes së afërt personaliteteve. Tre kompetenca kanë ata vetëm. Dhe çfarë donin ata aty? Ka një informacion që është përpunuar dhe nga ana e KFOR-it, por që dihet edhe nga qeveria kosovare, që disa prej forcave në veri të Kosovës, kobra, gjendarmërisë, po ashtu edhe të 28 reparteve ushtarake, janë të përfshirë në kontrabandën me veriun e Kosovës. Pra këta marrin vetë para për të kaluar, ose më mirë për të siguruar kalimet e mandrave kontrabandë që hynë në veriun e Kosovës. Dhe këtu nuk e shikoj shumë si mbrojtje të integritetit territorial në thonjzat atyre, po e shikoj më shumë si ruajtjen e shtigjeve ku kalon kontrabanda. Dhe si duket, këta tre policë kosovarë ju kanë prishur punë. Po, kjo është edhe një version zyrtar që ka deklaruar edhe kryeministri i Kosovës. Kobra ka një bashkëpunim gjithashtu me brigadat e veriut, që janë grupe terroriste, jo kriminale, po terroriste në veri të Kosovës. Më përpara kanë qenë mjekroshët, kanë qenë rojet e urës, janë gjithmonë grupime që deri diku sponsorizohen edhe nga njerëz të lidhur me BIA-n, me shërbimin sekret serb. Dhe po ashtu kemi të angazhuar edhe uqrit e natës, shikoni janë të gjitha grupe terroriste, uqrit e natës dhe rojet popullore, uqrit e natës janë lidhe me Wagnerin, ma dje janë bashkëpunëtorët që Wagneri hapi klubin e parë në mes të Beogradit, një klub i cili drejtohet nga një person që është non grata shtetet e bashkuara të Amerikës, dhe për aktivitet kriminal, terrorist, mendoni të hapi një klub i tillë në Tiranë dhe ne të gjithë të shkonim edhe të angazhoheshim etj. Në këto lloj klubesh. Ata i mirë presin këto klube, dhe këto klube sigurisht nuk vinë vetëm për rusët që kanë ikur nga Rusia, por vinë edhe për të angazhuar një vatër tjetër të nxehtë me këta persona për Kosovë.